Atjetër në qofë se vendet ona duhet shërbenë si një trekan që i fort i ekonomisë komplementare dhe shkëmbimit tregtare, duhet pa tjetër që të gjitha brinjët e trekan që të funksionojnë. Në rrasë konkret, kemi një mangësi të theksuar për infrastrukturën rrugore dhe ekurrodore të Macedonisë, qoftë përkundrejt Shqipërisë, qoftë edhe përkundrejt Kosovës, të cilat realisht krijojnë edhe problematikat që kanë të bëjnë me qarkullimin e shpejtë të mallrave dhe të udhëtarëve. Letë shërbeje kjo forum, letë shërbeje kjo konferencë për dhe një sinjal për qeverinë e Macedonisë që të përshpejtojë edhe ritmin dhe procedurat e saj për implementimin dhe zbatimin e këtyre segmenteve rrugore në funksion të shkëmbimit tregtar dhe qarkullimit njerëzve. Ky forum është bashkëpunim mes triodave, ashtu si thanë edhe kryetarët, nuk po e zgjati më shumë. Qëllimi është bashkëpunimi, rritja e bashkëpunimit dhe ulja e pengesave që i kemi mes vendeve tona. Natyrisht në aspektin infrastrukturor Kosova ka bën një investim më të madh, ka pengesa të cilat ministri edhe kryetari besoi që do të eliminohen shumë shpejt. Sot jemi turbuar në interes të realizimit të qëllimeve tona si komuniteti biznesit. Këtu jemi në eventin B2B, eventi regional i organizuar në mes të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Kosovës dhe Shqipërisë. Është kënaqësi që pikërisht sot ne kemi mundësinë që të marrim pjesë në një eveniment të organizuar në bashkëpunim midis Odës Ekonomike të Maqedonisë verën perindimore, për njëkosisht edhe USAID-it, si dhe dhomave përkace në Republikën e Shqipërisë dhe Republikën e Kosovës. Ne si ministri, për njëkosisht edhe si qeveri, i përkrahim eventet e tila me të vetmin qëllim, që pikrisht drejt për drejtë nga biznesi, të marrim edhe feedbackun e duhur,